Live from Tirana. Live from Tirana. Ka edhe filma të tjerë, por çfarë po mendoja unë, sa e vështirë është kur ti ke jetuar për një muaj apo dhe më shumë me një personazh të caktuar, me mbretëreshën në këtë rast, jo vetëm vështirësia fizike e transformimit fizik, por edhe nga ana psikologjike është ndryshe në llojin e saj, pra nuk është një nga ato filmat që ke bërë më përpara dhe që ndoshta janë më të thjeshtë psikologjikisht. Mua të paktën ky film më duket pak më i veçantë nga ana psikologjike. Sa kohë i duhet aktorit që të dalë nga ajo gjendje pasi filmi ka mbaruar? Që të kthehet në të përditshme, në atë rutinën e vet. Për të shkuar në vendin e lexhirimit është folur shumë për të. Është folur shumë, e ke parë vetë shumë, ke folur me regjisorin, ke marrë një mendim tjetër, ke dëgjuar dhe ndonjë operator, dhe ndonjë piktor, dhe më thënë, është dhe një marrëdhënie tjetër që krijohet në sheshin e xhirimit me shumë njerëz. Dhe mirë është që këtë ngarkesë ta kesh përpara se të fillosh xhirimin. Pastaj në momentin që mbaron, në momentin që mbaron, mbaron. Me heqjen e rrobave ishte një lehtësi kështu fizike, por është një ndjesie e mirë, është një lodhje e bukur. Më shoqë më thoshte që ti e thua u lodha, po ti ndihesh e lumtur. Dhe kjo ka rëndësi në fund. Në fund të duket, në fund fundit, sa më i vështirë të jetë një rol, aq më kënaqësi është edhe për aktorin që e ka realizuar. Në të gjitha rolet që ke, në për filma, në teatr dhe janë shumë, a ke bërë ti diçka ndryshe për një nga filmat, për shembull të studioje një personazh, ndoshta ta sillte ndërmend nga roli që do të bëje, ta studioje si lëvizte, si fliste? Shiko, ka nga teori nga më të ndryshmet, që nga Stanislavski që kemi prekur në shkollë, dhe sot ka si të duash, domethënë këto përjetimet e roleve janë të çuditshme, domethënë si, por në karaktere të forta, të duhet pa tjetër që të hulumtosh edhe realitetin. Le shumë herë në teatr e të gjoja nga aktor, të kur ishtë të shquar, po them tani Kadri Roshin, më jenë dërmënd të thoshe, duhet jetën të vëshkosh me aq imtësi, sa që ta kesh pasuri i brënda vetes tënde dhe të nxjerrësh atë që ty t'intereson në momentet caktuara. Pa dyshim, në qofë se ke një rol që kudun, duhet të rish një karoc dhe duhet të jesh një njeri me aftësit kufizuara, ti pa tjetër që sa gjëra bazike duhet i prekësh për para se shkosh në xhirim, do më thënë, ose të rish me një njeri të njohësh psikologjin pak të këti njeri, u sepse sa do që të ledzosh, ndryshe është kur përjeton, kur ke një kontakt direkt me njerës. Ashi nuk mund të thuash që si mund të përjetosh një vdekje, se ka dhe gjëra të tilla, prandaj po them që ka teori dhe që në fund të fundit ai instrumenti për të lëvizur në karaktere të ndryshme edhe për të shkuar në personazhe të ndryshme, aktori ka veten e vet. Pra, kjo është ajo që mëson, kjo është ajo që e përgatit të jetën e tij. Pra, në qoftë se një njeri i zakonshëm mund të jetë i vështirë për të përshtatur në 2-3 situata të ndryshme, aktori e ka shumë të thjeshtë, sepse është, ai është profesioni i tij. Ndryshe do ta bënin gjithë, thuaj aktorët. Pa dyshim. Tani, unë e nisa me një film që mua më pëlqen, edhe që je transformuar totalisht. Do të shkoj tek një film tjetër që unë e kam për zemër, se po të rinë të përmendim gjithë filmat, janë shumë dhe do të duheshin shumë ditë, jo vetëm orë. Do të shkojmë te viti 1992, më zgëboj, Vdekja e Kalit e Sejmir Kumbaros. Një film e para, personalisht, e cilësoj si një ndër më të mirët në filmat shqiptar, sepse të tregon realitetin e Shqipërisë në dy kohë, pra si ishte para dhe pas. Dhe një film i guximshëm, u quajti tillë, fal skenave që kishte filmi. Por dua të më tregosh ti se sa e vështirë ka qenë për ta marrë atë rol që nuk ishte rol i thjesht. Ishte filmi i parë antikomunist, ishte filmi i parë që Sejmir Kumbaro donte të shkonte edhe më tej. Është thënë, thuhet rëndom një skenë krevati, por
ashtu duke kur e lexon për ciptas, ashtu reagova dhe unë, dhe gjithashtu i miri që nuk e bëj, mm-hmm. me leximin e parë. Dhe sa i miri iku, dhe një ditë të bukur, mbas se kishte mbledhur sa në Maqedoni, sa në Kosovë për gjithë aktore, vjen në teatr dhe më thot, jo, jo, do ta bëjmë bashkë, thot. Do ta bëjmë bashkë dhe sigurisht si pak manipulim regjizori, thot, do pijem dakord për gjitha gjërat, domethënë do të dëgjoj. Që nuk ndodhi ashtu. Por bëri një gjë tjetër. Që kjo skenë e vështirë për kohën, në thonjza, sepse as e kishim bërë në shkollë, mm-hmm. as e kishe bërë në jetë fare, kjo ishte vështirësia. S'kishe eksperiencë për të bërë një intimitet jashtë të vërtetës tënde. Mm-hmm. Dhe plus edhe kompleksit në tonë, se së mund të themë unë që ishim ne që e dëshironim. Do të ndërpres për pak, do të shkojmë tek reklama dhe vazhdojmë me njëherë aty ku e lam. Vazhdoj të jemi me aktoren e mrekullueshme Rajmonda Bulku dhe po flasim për filmin Vdekja e Kalit. Dhe e lam që se miri erdhi herën e parë, nuk e bindi mendën për ta marrë atë rol, brodhi sa brodhi u kthye prap, sa ajo do e bësh ti. Dhe do bëjmë ndryshime rrugës, por ndryshimet nuk ndodhin. Jo, sa i miri bëri këtë, sa i miri vet puna e xhirimit ndodhi që ne po thuaj se po vinte fundi i xhirimeve, mbaruam dhe ato skena që në atë kohë quheshin pak ndryshe ose si për herë të parë, ishin fundi i xhirimeve. Pra unë kisha kaluar tër kalvarin e ngjarjeve që janë në film. Dhe ndryshe është kur i xhiron, sepse në fund fundit ke bërë një përjetim artistik. Mm-hmm. Aty brënda. Pra i ke mbajtur në personazhin tënd të më bëndshëm dhe për te isha e bindur që në qoftë se në atë film nuk dilte që ky çift duhej shumë, ishte një çift i ri që e donin shumë njëri tjetrin, mm-hmm. e kuptonin shumë mirë njëri tjetrin, atëre nuk mund të dilte dhe një humbje dhe një dhimbje e madhe në atë shkatrim që u bë këtij çifti nga regjimi. Pra në momentin që ky çift i bukur shkatrohet, në qoftë se nuk do i kishim parë në këtë pak intimitetin e tyre, se sa mirë rinin me njëri tjetrin, atëherë do ishte e zbet edhe kjo tragjedi që u ndodhi atyre. Ky shkatrim i kësaj familje që ishte e re dhe sa filloi lulzoi, sa filloi që do kishte një pasardhës, siç ishte shtatzania e kësaj. Pra, domethënë e prerë egërësisht në gjysëm të këti lulzimi apo kësaj dashurie, mm-hmm. të fort që ishte me distyre. Që ishim të bindur dhe unë dhe Timo, por nuk ishim shumë të pregatitur, pra nuk ishim të qetë. Herë thonim që nuk dim dhe ta bëjmë, basë nga nervoziteti mund të thonim dhe tila fjalë. Pak truket saj mirit. Atë kohë çuditërisht ndodhej në Tiranë një Marliza Trombeta. Ka qenë një grua që në moshë që ne e shikonim te Rai Uno çdo mbas të diel apo nuk e di të hën, nuk e di, bënte analizë tër filmin që dilte në kinemane italiane dhe merrte analizonte. Pra e njihnim si personazh. Dhe ishte në Shqipëri, nuk e di se për çfarë. Dhe gjende në kino studio. Dhe sa i mirë kumbaro që i kapë shumë atë natyrën e vetë, shumë në ajër, ose i dinde, nuk e di, dhe i sjellë në dekor për të, dhe ata ishin shumë kurios për të gjiruar një moment se si, për të parë se si gjiroj një film. Ajo për filmin fliste të profesorin e saj, kështu e kishte analizën e filmit që të shfaqe në kinematë italiane. Dhe ju tha si duket atyre, dhe kameramanit edhe Marlisës që këtu për herë të parë bëhet një, është një dhomë çifti, që do shohim dy njerëz që duan, dhe që duhet të ndodhë diçka, një gjë e lehtë, çrën si ka, por që është për herë të parë, thoshin në Shqipëri, nuk është bërë kjo, dhe bëri tragjike, dhe ajo që hapte sytë, edhe gjitha, kështu që ndihmoni pak aktorët e mi që për të çliruar. Ajo operatori shkoi dhe në anën tjetër të krevatit filloi të fliste me Timon, edhe ndërsa unë nuk e haroj kur atë grua që rinte te dera e dekorit gjysëm, pasi ishin përzënë gjithë njerëzit, domethënë kishin dalë të elektricistët, kishin bërë gati se shëngjërimi dhe nuk ishin më aty. Dhe sigurisht
e kishte dëgjuar sa i mirin. Dhe që më shifte mua që përpëlitesha kështu aty, kush e di si reagoi. Mm. E di që isha nervoze. Edhe që më thoshte, qetëso. Ti je shumë e bukur. Nuk ka asnjë gjë kjo që po bën ju. Nuk është erotike, nuk është seks, domethënë nuk është shumë me një fjalë. Mm-hmm. Është thjesht për t'rëguar një gjë të bukur. Ti je e bukur, thoshte. Puthja është shumë e bukur. Është shumë njerëzore. Dhe tërkohë më fliste kështu, dhe unë rria kështu e shifja dhe ta dish ti se ku jetojmë ne ose në çfarë mentalitete që duhet kemë dhe tër opinionet në kokën time, apo të kisha emocionet e filmit, apo të bëja mirë rolin aty, e nuk i kuptonte këto, megjithatë nuk e haroi që thoshte mos ke turp, je shumë e bukur, puthja është shumë e bukur, shumë njerëzore, është shumë e mirë, me sa kuptoj edhe në këtë film është që duhet. Domethënë e çuditshme, ndikoi pozitivisht. Domethënë këto ishin ato zgjuarësit e regjisorit që po kur u shfaq filmi, si ishte impakti i njerëzve të tjerë që po e shihnin për herë të parë? Nuk u morën shumë me këtë skenë sepse filmi kishte të bënte me një ngjarje shumë të rëndë. Mm-hmm. Dhe ishte pikërisht ajo që jo vetëm dhe ai që e kishte shkruar, e kishte menduar, sepse ishte një skenar i shkruar shumë bukur. Pra dhe ai që e kishte shkruar kishte bërë kontrastet midis kësaj jete që thash, domethënë të një jete të një çifti normal që duan, të jetojnë bukur dhe që nuk të lë shoqëria, nuk të lë diktatura për të bërë, sepse të fut në 1001 ingranazhe që thotë jo, ti je armiku im edhe. E di çfarë më kujtoja tani një skenë të këtij filmi, folëm për pjesën ku kishte më shumë, po them, shfaqje dashurie midis dy aktorëve, por një skenë shumë e fortë është edhe momenti i abortit. Dhe ti aty për mua, domethënë duke shumë reale, sikur e ke përjetuar realisht. Për fatin e keq, ato mënyra ishin prezente në jetën shqiptare sepse aborti ishte i ndaluar. Dhe nuk kishte asnjë mjet mbrojtës. Kishte gratë dhe vajzat ishin të detyruara që të shkonin në mënyra primitive dhe që herëherë gjenin vdekjen, herëherë mbeteshin pa fëmijë, domethënë kishte edhe fatkeqësira të kësaj natyre. Dhe mua m'pëlqeu ai moment, çka sa doja ta bëja. Domethënë ishin momentet e filmit që po do ti bësh, do të tregosh ata që shohin filmin sot ta din, mamat, gjyshet, ku diun, domun kanë pasur rrethana të tilla të tmerrshme. Të thashë që dhe kanë vdekur njerëz, dhe kanë mbetur pa fëmijë. Pra ishin ca ndodhira të vërteta të asaj jete që do t'i tregosh. Ne e kemi parë filmin tani të restauruar, mm-hmm, dhe u bë si një premier që vërtet ishim me familjet tona. Dhe gjëja e parë që tham me Timon, me Verën, me burrin tim, tham sa mirë që e kemi këtë film dhe sa mirë thash që jam në këtë film. Më bëri shumë përshtypje edhe tani. Mm-hmm. Është film i realizuar shumë bukur, i shkruar shumë bukur dhe i rënd, por shumë realist. Po kujtoj një film tjetër më të hershëm që pati polemika në atë film, që unë nuk e kuptoj dhe sot e kësaj dite pse. Duaje emrin tënd, mos gëboj. E ndoshta lirshmëria që thjesht ishte një shtrirje në barë. Në një çimtepën. Në një kohë tjetër. Dhe ka qenë 80, nuk e di tani. 85 ndoshta. 85. Ja, pra kjo është që në qoftë se u treguam skeptik gabimisht te vdekja e Kalit, sepse ishim ne të papërgatitur, por mbas viteve 90 shoqëria ishte shumë e përgatitur sesa ne. Pra nuk i mshuan skenës krevatit, se çfarë u bë, asgjë. I mshuan asaj të vërtetë të dhimbshme, tragjike që ndodhte, mm-hmm, me luftën e klasave. Ndërsa në 85, kur të tërë njerëzit kishin një doktrinë që është rinia jon është e thjeshtë, është e ndershme, është ku diun, është moralshme, prandaj me mbret, domethënë rinia kudo që tjetë, do jetë ajo që është. Atë adrenalin që ka brenda vetes, do bëjnë të gjitha gjërat.
në aksionin, në zbore, do dashurosh, do ndahesh, do ku diun do bësh abortin, të gjitha gjërat ndodhin. Diku fshehurazi në një shoqëri si sot më hapur, por dhe atëherë çdo gjë ka ndodhur. Dhe ishte meskinitet i shoqërisë, nuk ishte joni. Ne nuk bëm asgjë. Do të ndërpresim, do të vazhdojmë këtë bisedë vetëm pas reklamave. Vazhdojmë të jemi me Live from Tirana në Top Albania Radio, me mua Jerin mikrofon dhe me Rajmonda Bulkun. E lam bisedën tek filmi Duaje e Mritënd. Dhe nuk e di pse ai film u përfol aq shumë për një puthje që nuk ndodhi asnjëherë në fakt. Nuk ndodhi, as nuk u kërkua, as nuk imagjinoi, as s'kishte pse të ndodhte. Mm-hmm. Sepse jo se të rinjt nuk putheshin, por në aq kohë reale të shkurtër që u mor me një gjë tjetër, domethënë u pa një interes tjetër që ishte shumë i dëmshëm në këtë lidhje, shumë që si pëlqeu kësaj vajze të reja, interesi atij djalit. Pra domethënë shumë shpejt në film filloi të kuptohej se për çfarë ishte ndërtuar gjithë ajo shoqëri e bukur. Absolutisht ishte gati asnjë, as kinos, as skenaristët, as regjisorët, as aktorët, asgjë as konceptoi dot fare, vetëm se ai ishte një film i xhiruar në një volorek të bukur, në Hipogrades të bukur, me një turizëm shumë të ri të bukur për kohën, më kupton, dhe me humor un bëj me kolegët e mi, me Kristagjin dhe me Çimin, kur tani lidhemi dhe bëjmë disa gjëra të tjera të vogla. Dhe them, s'ka gjë se kemi qenë në një treshe kështu e bukur edhe tingëlluam bukur në atë qytet të bukur. Por është një punë shumë e kujdesshme, ata kanë qenë manjak të papar. Kristaq Mitro dhe Ibrahim Uçe. Pra dhe ata ishin kështu që çdo gjë që ndisnin që pa dyshim që mund të shkonin dhe ta ajo dredhia që le ta marrin si të duan spektatorit, domethënë. Ne nuk e bëjmë, por mund të xhirojmë çfarë të duam rrotull asaj gjëje që mund ta kuptojnë si të duan. Mirë, duke qenë se jemi në fund dhe janë shumë role që un kujtoj edhe do doja realisht ndalesha, por një film tjetër ku monda vjen në një monolog, kam përshtypjen që do jetë nga ato monologje që vjen për herë të parë ai gjatë në një film. Filmi i 2005-ës është Pengu me regjisor një grek. Janaris. Mhm. Janaris. Dhe historia është bazuar në një histori të vërtetë kur një djalë shqiptar, që nuk u shfaq ai film asnjë në Shqipëri, gjuna, sepse si e kishte parë ky regjisor, ky artist grek, këtë personazh. Ai ikte nga vendi vet për probleme të ndryshme dhe ekonomike dhe shkonte në një vend tjetër për të jetuar më mirë, por që ndeshte në probleme madhore të këqija. Pra, një djalë i ri i trajtuar keq si në vendin e vet dhe në vendin fqinj ku vajti për të jetuar më bukur. Pra ishte një viktimë e shoqërive të mëdha, politike dhe ekonomike të dy sistemeve, dy vendeve të ndryshme. Ai ka qenë një monolog i llaktarshëm sepse roli i djalit ishte protagonisti, ishte kryesori. Ndërsa mamaja vinte dhe nëna që vinte dhe që e morën për të manipuluar djalin e vet, manipuluar thojsa se kjo se kuptoi kur. Thjesht donte ta nxirrte nga autobusi sepse i premtuan që djalin nuk do ja prekte policia pa çka se ndodhi ndryshe. Por është pritur shumë mirë regjisori Mahnit, sikur ashtu sigurisht që ishte nga punët e mira dhe nga ato që të bëjnë krenarqen shesh xhirimit, sepse që aty merr duart trokitje, merr vëmendje, shikon lumturinë e regjisorit, sepse e kishte edhe pikën dramatike të dhe të filmit dhe të vetë skenarit ai regjisor. Është tipi diku në shtypin grek është shkruar që si duket në bazë të këtij monologu të gjatë, që e kishte lënë regjisori vetëm as gjithë stili tjetër të filmit, nga që i pëlqeu shumë, domethënë dhe la ndryshe, la si të pa copëzuar që në tërë filmin kishte një ritëm tjetër, atë nuk e preku, nga që i pëlqeu.
Dua të pyes për një gjë të fundit. Si qajnë aktorët në film? Ka një metodë të caktuar? Se thashë themet janë jo përdorin qep, jo përdorin gjëra të ndryshme. Çfarë përdorin ti? Nuk mund të them, nuk e di se çfarë bëhet në seriale të gjata. Nuk e di fare këtë gjë, se s'kemi eksperiencë seriale të gjata nga 300-400 seri, por në një film artistik nuk bëhet asgjë. Futesh në rrethana, ke lexuar skenarin, ke studiuar personazhin, është ajo që i e futur në personazh, nuk ka nevojë të shkosh në rrugë, sepse po do e përjetosh dhe atë, siç ka bërë aktori amerikan, por në tërë botën është një rregull. Rrethanat e filmit ti je një personazh tjetër dhe që do i përjetosh gjithë. Mënda të falenderoj shumë që ishe me mua në këtë emision të parë për mua, dhe jam e lumtur që e nisa me njerëz që i kam për zemër. Faleminderit dhe suksese, qoftë mbar. Faleminderit. Të dashur miq, ne kemi mbritur në fund të Live from Tirana për sot. Ne do të dëgjohemi sërish nesër me mua Jeri në mikrofon dhe sigurisht me mikun tim për të xhamit DJ Wizii. Dhe në fund mos harroni, bëni gjëra të vogla me dashuri të madhe.